Takimi i bura zemanit, me do natin, brenda shtëpise Big Brother, ishe njëndër mora mantegët e mundshëm që nuk e kemi parë as në emisionin e dashuris, që e jo vetë moderan. Se fundme, bura zemanit ka publikuar në llogarinë e saj në Instagram, transformimin për Halloween. Bura zemanit u shfaqë si Harley Quinn, edhe përshkrimi fotos ishte monstra e vogël i babushit. Por konkurentja e përputhën, Ritvana, mori vëmendjen me komentin që i la. Monstra e vogël i Donaldit e korrigjon ajo. Nuk dihet nëse Bora Zemani është hapur për këtë koment nga vetë konkurentët e përputhën, pasi nuk ka bërë asnjë reagim për komentin e Ritvanës në lidhje me Donaldin.